tragjikisht 15 vjeçari Martin Cani ndroi jetë në Tiranë. E ky nuk është rast i vetëm, fakt sepse edhe në Juglindje ka patur mbi 8 raste ku nxënësit e shkollave 9 vjeçar apo qoftë edhe gjimnazeve konfliktohen brenda ambienteve të shkollës apo qoftë edhe jashtë. Aty nuk mungon edhe përdorimi i thikave. Së fundmi, vetëm përpara një jave, ku një i ri 16 vjeçar ngeli plagosur me thikë në fytyrë. Nxënësit e njërit prej gjimnazeve të qytetit të Korçës tregojnë se ndihen të pasigurt pasi konfliktet midis adoleshentëve ndodhin shpesh edhe në këtë qytet, ndërsa shtojnë se rrjetet sociale, por edhe vajzat, janë shpesh shkaktarët e këtyre konflikteve midis djemve. Është vërtet një gjë shumë tronditëse, sepse edhe para pak ditësh ndodhi diçka e tillë në shkolla Raqi Shenxhi, shkolla mesme. Unë jam vajzë vetë, po fajin e kanë edhe mund ta kenë edhe vajzat. Sepse ka shumë vajza që i fusin në shejrë djemtë dhe kjo mund të jetë një ngarësit më të forta. Rastet tila mund të ndodhin për ditë, sepse janë plagë të shoqërisë, cilat mund të përsëriten dhe duhet të merren masa. Ka shumë arsye, për shembull rritje sociale, po shejrë në Korçë ndodhin vazhdimisht në fakt. Si për shembull në gjimnazi i Raqi Shenxhi, që ishte ai rasti ku e kishin goditur në kokë. Gjithçka po ndodh për keq, sepse po prishet gjithë brezi për shkak të teknologjive, rrjeteve sociale, mendoj se duhet të mbyllen. Ndiheni të sigurt? Në thënë drejtën jo. Si të bën të ndihesh? Jo shumë e sigurt. Çfarë mendon ti që mund të? Rrjetet sociale më shumë. Disa raste janë shënuar gjatë këtij viti në ambientet e shkollave në juglindje të vendit, ku në tre prej tyre janë përdorur edhe armët e ftohta.